Kueni youtubera, kueni gamera, mirësart dhe Gamecast TV, unë jo me që jëmë qëtu me Bebin, edhe me Arbin, jena këtu të cilën map. Amenz! Qa një vrasje për fillim që du? Oh, oh, tenka ko ka këtona. Troll të ka bua ty. Kur që eqë jena të bo, a e dini ju? Tom kjo luft po bot na kur që eqë? Që një mëdhe qash. Gaz, gaz! Që tu ndohet hini njoni. Granade. Mëruju, bebi, ti arbro. A jo në të arda? Ajde nëse vjen dikush ja. A o tenka? Kuuu, qërej! Kuuu. Veze, veze! I kena djek që ta që ty. A me pas emo tashpa. Qati pugi, riri, zuzi, fuzi. We have lost objective Freddy. Jo ndek të katër ti bashk kështu. We have taken objective Duff. Gjena mi e omar shpirtin thik, bac. Gjena është. Beson. Ka jën. Apo shkojmë të oj, apo si jem qëtu. Ku shumë e mu. What's orders, sergeant? Hade qëtu të beja, ku ku njoni, ku ka me flok. Pi pres qëtu të oj, hade, hade, hade të oja. A, këtu veç mundet me dalër, në basë që është i të dhe hece. Ta është na... Sa, njerë për njerë, së është kërkush të oja? Jena veç u në orbri. Nesë në nalët kjo, edhe bebi erdhë, nesë në nalët kjo, djetë se u ardi kosh. Qërë një kjo që po shkon në kuqe, ta është shkon të u bo kaltërt. Po nuk jem të folë ty, po për këta që në këqyrin, vëtë. Ajt bëllë, e, a ki pluma, a mi mërdo pluma qëtu? Bravo, mushe. E, ta shëm une squad leader. Don't let them take the objective. Hadet, jo tëjnë, po pi uqoj të cëj, meni jare të cëj. Defend our objective. Defend the objective C. We are losing objective apples. Oh, pink! We have lost objective Charlie. Spodija me ču najer. Hajde, hajde, hajde këtona. Nuk në kapo. Hajde, hajde. Kude është ta me ngull me dinamita më qaj nëjë? Po po në respawn, që tu të bëjëm e? A mu isha mu më shef që tu? A të bëjë të bëjë e? Capture the objective now! Dinamitezi! We have lost objective Duff. Ja u kom shusha ty në dyve. Bëjn, bëjn. Mos pëm vjen. Ku?
Qëre, qëre aje? E markirat aje? Që atje është, bas? A mu isha mi shku rrës e mrrës? Atina? Ka është ashaj? Ajo më afër tina? A pëshesh në shkoj thik? Qëra dhe njaj? Bravo e! Dikush më ka pështu për juve. O, më pyti qëtu me njerë e! Bravo Arbor, bravo e preve që to! Rujni tash, këqërni qëto! Transformers! Shaja e Transformers! Që aty peshojmë një tank. Bat se mora artillery, i shala që ndroj. Edhe një. Edhe një që aty. O, në shpinë që aty. Kuku se po. Shkoj një. Qka e në të marë? A i kanë marë ene e. Ene kanë marë. Që edhe një unë gjese e vrava. Një. Një të shku të fëj. Ma marë se kesh të e njek edhe ma mytën qëtu. E, a din me fluturuti. A din. Deshti me montu dinamita me mqitej. Që ma kanë pushka tu këto. Bëjnë e kini. Bëjnë. Pëm të i. Kur kryet kjo luftu ne du me marë. Du mi marë vendet matë mira në këtë qytet. Lokalet e këto sende. A u bo? Qërë një nëllë, qërë një nëllë të ej. Gjuj, gjuj tjetër. I gjuj nesër që të dinamita. As nuk e ka ditë se e kumë po. Në mërë se së është të kohë. A dhe mere e në dhe po shkojmë. Su gati o kjo, heci. Tash, më pëlqenë që kjo altirëri se mundet mi qitë. As po hinë të qëtua. Hinë mëre. Që ashtu. Qërë mi mbasi. Qërë këto shkele mëre. Unë jëmë të dekë, të doshtë me dekë. Se më kanë... Më kanë zapu. O, në manet, bre. Unë jëmë të ubo repair. Adë ma shpejt bënë repair. Ku që sa njeri atje e? Gjuj mërë mu! As njën më spekuapë e. Katër të tri ja hekë. Qërë qërë s'kom pluma bre. Qa ashtu bre. Që jënë të gjujtë. A dhe ty. A se kapi. Qëko bo mërë ku mbeta kështu. Ta shkojmë rikvers pak. Prikojt. Tenkat. E do në dalja pak zunin. Krejt e merë zunin.
Son Jerich, tu e! Që mërën të në tren! Kuhuhu, plumi fundit e ka kopi! Edhe ti që po shtrajesh aty! Po më shtrajet aty! Që në mërë? Go barber. Yeah, puss. Ale tash. Oh, çuçi, i myta me gazë. We have taken objective Charlie. E myten. Para mendoj se juar kurkush se ka poje. Flame trooper kit is available near your location. Ta marrë gjithë flok. Mërë mërë flokin. E di që e nga të hu. A kom kohë me shku dhejtë oja. Ti bëj rështil doj doj qëtu. Qa po thuni ju? We have lost objective. E? S'kena kohë kry kjo. A po njën. I'll take the objective! Tu rasisht më së në një. Aha! Sa po e zbulove vete në hajnë? We have taken objective Darth! Ku ka tjetër? Hupem! Veç kena luftu, taman qashtu qysh duhet, besëmni. Aho qashtu? Kejt qytetin ku me kallë, më mërë mendje su ka pëllqy që kjo video më sëroni me share, like, comment dhe shi video nashme. Youtubera, falënderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me napo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pasa ju ka pëllqy që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shihem.